Zyrtari i organizatës Human Rights Watch, Fredrik Abrahams, ka dalë sërish para trupit gjukues në seancën e 7 shtatorit, në cilësin e dëshmitarit të zëpësës në qështjen thaci dhe të tjerët. Abrahams dëshmoj rreth raporteve të publikuar nga organizata në kohën e luftës në Kosovë dhe foli për intervistimin e shqiptareve lidhur me pretendimet e krimeve të kryera nga ta. Në pjesën më të madhe të kohës, a i u morë në pyetje nga avokati i mbrotje së Kadri Veselit, Ben Emerson, që insistoj në numrin e sakt të intervistave që kanë zhvilluar. Ju po ezitoni të jep një përçindje në shqiptarve që keni intervistuar. Na jep një përçindje në atyre që ju kanë thënë dhe relevante për një krim dhe ata që nuk e ndonin informacionin për shkak se kishin frik apo se ishin besnik në dajka uzës. Supozohet që nuk jeni të gatshëm të jep një një pikpomje sa i takon numrit të personave që keni intervistuar. Nuk jam në pozicion të jap një shifër, por po ju them në kuadër të punës që kemi kryer ne, kanë qenë më shumë se 10 raste. Nuk ju jap dot një llogaritje sasiore. Dëshmitari, po ashtu, u pyet edhe për një tjetër raportim të organizatës rrëth pretendimeve se u që ka kryer krime ndaj serbëve e romëve. Për këtë, Abraham spohoj në gjukatore se për kundë raportimit, ata e kishën të paqartë nëse këto krime janë kryer me të vërtet nga u që dhe zingjiri komandues. Ju vazhdoni të jeni i paqartë nëse këto roja dhe vrasje kanë dodhur nga njësitet e u që kësë. Ajo qëfar duket se kanë dodhur këtu, është që burimi ka qenë media serbe. Nga media serbe shkonte të qendra e së drejtës humanitore. Pasta ju e mërë një citimin si bazë që ka shkruar qendra humanitore e së drejtës. Dhe më pas e citoni si kur është juaj. e Në atë ishte e paqarë dhe nuk ishim prova për të vërtetuar që këto ishim politika që vinin nga shtabi për gjithëshëm. Një kishim një nivel të lartë besimi në Humanitarian Love Center. Ne besonim se ata kishin arsye për të përfshirë atë se qëfar kishin përfshirë në raportin e tyre. Nuk më baj mendë një bisejdë ose nuk më baj mendë që hulumtuësit apo autore e raporteve të tyre të kemi fulur me ta përsa i takon këtyre rastëve konkrete. Pas këtyre pyetjeve, krye gjukatës e ka mbyllur seancën dhe ka bërtë ditur se dëshmi ati do të vazhdojë sërish të hënën e një shtatorit.